Përshëndetje, kampion, dilni ju lutem, ecni zbathur, tokëzohuni, gjeni ju lutem qerekurë kohë dhe një pjesë të vogël bari në Tiranën tonë të betonizuar. Përfitime jashtëzakonisht të mëdha dhe pa kosto fare. Pra, rregullojnë që nga pH-i edhe pastaj largimin e radikaleve të lira. Do ndiheni menjëherë shumë më mirë. Ndërkohë, miqtë e mi, mos shkoni pa shkak tek mjeku i familjes. Mjeku i familjes është thjesht dhe vetëm recepsioni i një kalvari të gjithë që i ngjan një banke që të rrjep lekët. Mjeku i familjes ju dërgon tek specialisti. Specialisti tek laboratori. Laboratori përsëri tek specialisti. A, gjetjet nga laboratori, specialisti të dërgon tek një laborator tjetër edhe më i sofistikuar dhe kështu me radhë. Dhe gjitha kjo thjesht dhe vetëm për lekë. Sa më shumë analiza, aq më shumë diagnoza dhe sa më shumë diagnoza, aq më shumë lekë. Dhe stres pa fund, që është një nga shkaqet më të mëdha pastaj të sëmundjeve.